Vetëvendosje. U bo ora non, aksioni o ka pret. Posta me shku zyre ku po mpresin 100 vet. E nxjerrin një flet veç një sen që ju vlen. S'po du negociata, po du me vendos vet. Çdo dit në aksione për me bo jetën ma t'mirë. Me ardh qajo dit edhe unë me kon i lirë. Kqyr ma mirë historin e merr vesh kush jam vet. Po luftoj për këtë dhe ma shumë se 2000 vjet. Edhe në fund kur e bona copa copa mu bo shpia. N'do tem s'vet në unë, halo vetët kojshia. Ku jom rrit vllau jem e s'kom di çka është minia. Kur disha me nxjerr bukën m'rreshin milicia. U bo me kojt për to edhe ky qytet pa ngjyra. Ta që po udhëheqin i kanë kanë ishin ftyra. Ata i kanë tonat mirat e unë punoj për një kashot. Unë po du vetëvendosje, jo negociat. Me dy fjalë jeta jem polici po shkruhet dosje. Jo negociata, vetëvendosje. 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 Me shekuj kom jetu, n'barok edhe n'dem. Se e kom veç një gjak edhe veç një qëllim. Që ato që jom të e lyp hala, s'un e preka. Udhëheqët e vendit të mojnë pare, unë e hape ndreka. Me hekra n'dorë, polici, 72 orë. Se unë e po denona veç pse s'kom kurgjo n'dorë. Po ndodhin t'njëjtat raste, po ma mshefin histori. Trashigim, prej stërgjyshit i kom pronga veç e li. Edhe njerës njejt kejt, qashtu qysh i moj men. Qashtu qysh shumë qeshin shpijet, po ma mshëm policia. Unmiku e qeveria veç zi, jon të bo me 100 shqiptar. Ta krahazojnë një shka, na kanë donë ta na onë gati krejt na kanë coptu. Tash po dojnë edhe me na decentralizu. E këto fjallë që unë e ty jam tu t'i thonë, edhe zemrën e ma qelë që aty mrenë të unë i gjonë. Me dy fjallë jeta jem polici po shkruhet dosje. Jo negociata, vetëvendosje. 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 Po lypi drejtat mia, kërkush s'po me jep. Me bo, me fol për to, e ho, najt për ndrek. Ose qojnë në stacion i lidhur, me hekra n'dorë. Ti dhojnë dy më qelma edhe burg 44 orë me qitë. Formul shumë fell, po në shtin. Kur kena me dojë pisoj, as vet, këta se vin. Mu kam bo kejt njejt si mi, pas pjellin shkri. U bo boll, jena lot, do e prit pavarësin e lirin që e prita. E kur s'un e fitova, që sot sem pi fjallve që tash e kuptova. E dola kur ke koha për mi dol dikes për ball. Mi ka dhu që koha lo, asi që jenë me gjallë. E tash, jom ka lypi ditën çdo shqiptar të pret. Jom ka lypi qatë drejt për me vendos vet. Me dy fjallë jeta jem, polici përshkruan dosje. Jo negociata, vetëvendosje. Me dy fjallë jeta jem, polici përshkruan dosje. Jo negociata, vetëvendosje. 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 Jo negociata, vetëvendosje.